Dursi dalon për vijën bregdetare dhe numrin e madh të plazheve që ofron, duke të rrequr pushues vendas dhe të huaj. Që nga viti 2012, prania e kullave të vrojtimit është ndryuar në një detyrim ligjor për operatorët turistik. Ndërkaq, instruktori August Hoxha, i cili thon kullat e vrojtimit në plazhe, një koncept të vjetër i cili ka ekzistuar për shkak të bazës ligjore. Dhe tashmë që vetëm më thjesht ato një parashikon që kullat e vrojtimit nuk janë të domosdoshme në plazhet tona. Ne kemi plazhe të tipit A, B. Janë plazhe të leta, nuk janë plazhe oqeanike. Në për plazhet oqeanike duhen kullat për arsye sepse dallka i kalon mbi 3 metra lartësi. Edhe vrojtuesi i plazhit nuk arrin dot që të ketë fushpamje në det. Nëse në plazhet tona nuk arrin dallka mbi 3 metra, edhe nuk është e nevojshme, thjesht mjafton një çadër lart guardit, siç kemi këtë. Përpara të gjithë çadrave të tjera që kanë instalacion plazhi, edhe është një mjaftueshme sepse e kontrollon shumë mirë. Hapësira që një vrojtues plazhi ka tash me VGM-n e re, ka 80 metra vi horizontale dhe i mjafton shumë mirë edhe e kontrollon shumë bukur vin e ti që ka për sipër. Po kështu, sekretari përgjithshëm i Federatës Shqiptare Vrojtuesit të Plazhit dhe Çpëtimit në Ujë, Genti Lasku, duke shprehur që ndryrimin e federatës në vizon se kullat e vrojtimit vendosen ato plazhe oqeanike ku lartësia e dallgës kalon mbi 3000 metra dhe si pasojë vrojtuesit duhet të qëndrojnë mbi kull për të evidentuar rastet e rrezikut. Në momentin e fluksit të pushuesve në det, vrojtuesit duhet të qëndrojnë pranë brekut ose në limitin e kufirit për notim. Për këtë arsye, nuk duhen fajsuar vrojtuesit nëse nuk qëndrojnë mbi kull. Sqaron Federata Shqiptare Vrojtuesit të Plazhit dhe Çpëtimit në Ujë, e cila përgjigjet edhe për kualifikimin e licencimin e vrojtuesve të plazhit. Ndërkohë, 4 viktima në më pak se një javë është bilanci tragjik në Durrës, ku jo vetëm ungojnë kullat, por edhe vrojtuesit të plazhit.